Policia ka arritur të zbardh konfliktin e ndodhur mes dy nxënësve të gjimnazit At Shtjefen Gjeçovi në Laç, ku mbeti plagosur me armë zjarri njëri prej tyre. Disa orë pas ngjarjes blut bën të mundur arrestimin e autorit të dyshuar të plagosjes, 17 vjeçarin A Gjeta. Njeriu u arrestua në një banesë të braktisur në Kurbin. Pak orë pas arrestimit të tij, u bë mundur gjetja armës së zjarrit e përdorur nga autori, të cilin e kishte hedhur për ta fshirë në një parcel toke bujqësore, në afërsi të një ure në San Xhak të Kurbinit. Në cilësinë e provës materiale, u bë sekuestrimi i armës së zjarrit, si dhe disa fishekve luftarak të cilët ju gjetën në dhomën e tij gjatë kontrollit të banesës. Dhe shtetasit A Gjeta janë ngritur akuzat, plagosje rënd me dashje dhe prodhimi dhe mbajtja paleje e armëve, shpërthyese dhe municioneve luftarake. Konflikti mes nxënësve të gjimnazit të Laçit ndodhi rreth orës 12:20 minuta të së hënës, jashtë ambienteve të shkollës ku pas debatit verbal për motive të dobta, 17 vjeçari nxori pistoletën që e mbante me vete në shkollë dhe qelloi në këmbë 15 vjeçarin LR, duke e lënë të plagosur. Ai u dërgua më njëherë për ndihmë mjekësore në spitalin e Laçit, nga ku bëhet e ditur se ndodhet në nënkujdesin e bluzave të bardha, jashtë rrezikut për jetën.